Prokurorët e krimeve të rënda i kanë kërkuar Këshillit të Lartë të Drejtësisë të mblidhet e të pezullojnë nga detyra gjyqtarët të apelit, Kliton Spahiu, Petraq Dimitri dhe Petrit Seno, që të tre ata janë nën hetim për dyshimet se kanë kryer korrupsion. Kjo lëvizje prokurorisë vjen në një kohë kur dy shkallët e gjyqësorit të krimeve të rënda kanë rrëzuar kërkesën e organit akuzës për pezullimin e tre gjyqtarëve. Nuk ka ende një njoftim nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë se kur do të mbidhet për ta shqyrtuar kërkesën e prokurorisë që u refuzua dhe nga shkalla e parë dhe e dyta. Sipas burimeve të prokurorisë, në dosjen hetimore kundër tyre është administruar dhe përgjigje autoriteteve spanjolle se nëpërmjet kartës së kreditit të shtetasit Fation Pula, kushëriri i shtetasit Namik Sadiku, i cili kishte qenë palë paditur në një proces civil që gjykohej nga tre gjyqtarët. Ata kanë qëndruar në ambientet e një hoteli në Spanjë. Qëllimi i kësaj vizite ishte për të ndjekur derbin El Clasico mes Realit Madridit dhe Barcelonës. Është vërtetuar, thot prokuroria, se Fation Pula ka paguar 450 euro për qëndrimin e tre gjyqtarëve në hotel. Ndërkohë, në kërkesën e saj organi i akuzës pretendon se edhe shpenzimet e tjera si biletat e udhëtimit, biletat e hyrjes në stadium, ka dyshime të forta se janë paguar nga shtetasi Namik Sadiku. Nisur nga kjo situatë dhe krijimi të dyshimit të arsyeshëm, pak ditë më parë prokuroria i është drejtuar me një kërkesë gjykatës së krimeve të rënda për pezullimin nga detyra të tre gjyqtarëve të apelit në Durrës, Kliton Spahiu, Petraq Dimitri dhe Petrit Seno.